do rishet kryeministri britanik Boris Johnson. Analistët thonë se ka gjansa që Rusia të jetë futur në një pauzë operacionale në një përpjekje për të riorganizuar forcat për një sulm të ri. Turqia përballet me pikpyetje të mëtejshme për shkelje të sanksioneve ndaj Rusisë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Tiranë, ku vendi miratoi sot një rezolutë përndert viktimave të gjenocidit serb në Srebrenicë. Rezoluta denon prirjet për ta muhuar këtë ngjarje, si dhe masakra e krimit të tjera kundër njerëzimit në hapësirën e Jugosllavisë. Në Kosovë, miratua sot doza e 4 të vaksinës kundër COVID-19 për moshën mbi 60 vjeç, mes një rritje të numrit të infeksioneve në vend. Analistët thonë se ka gjansa që Rusia të ketë ulur përkohësisht ritmin e ofensivës së saj në Ukrainë në një përpjekje për të riorganizuar forcat e saj për një sulm të ri. Sipas Institutit të Studimeve mbi Luftën me bazën Washington, të mërkurën, për herë të parë në 133 ditë luftë, forcat ruse nuk shënuan asnjë përparim territorial në Ukrainë. Grupi ekspertëve sugjeroi se Moska mund të jetë duke kryer një pauzë operacionale, por se kjo nuk nënkupton një ndërprerje të plotë të veprimeve ushtarake. Në një deklaratë sot, Ministria Ruse e Mbrojtjes duke se konfirmon të këtë vlerësim. Moska tha se njësive ushtarake ruse të përfshira në luftime në Ukrainë u ishte dhënë kohë për të pushuar. Ndërkohë në lindjet e Ukrainës, bombardimet me artileri vazhdojnë, zyrtarët Ukrainës njoftuan se të paktën 9 civil janë vrarë dhe 6 të tjerë janë plagosur në 24 orët e fundit. Deri më 24 shkurt, kur presidenti Vladimir Putin urdhëroi futjen e trupave ruse në Ukrainë, lufta e ftohtë duke si diçka që i përkiste historisë, si një periudhë e herët në historinë e Europës. Por nisur nga situata, analistët thonë se marrëdhëniet Rusi-Perëndim mund të jenë fillimi i një lufte të re të ftohtë ose vazhdimi i luftës së vjetër. Më shumë se 4 muaj pas fillimit të sulmit rus në Ukrainë, bota ka ndryshuar, ndërsa Rusia është pozicionuar sërish kundër Perëndimit. Udhëheqja ruse akuzon NATO-n se ka ngritur në Evropë një perde të re të hekurt pas takimit të kreve të vendeve të aliancës në Madrid muajin e kaluar. Konkluzioni më i mirë që mund të nxjerrim është se në takimin e Madridit, NATO-ja bëri një lloj evolucioni që pas themelimit në vitin 1949, duke u kthyer tek rrënjët e saj në parime të ofrimit të sigurisë ushtarake, që daton që nga periudha kohës së luftës së ftohtë. I izoluar në arenën ndërkombëtare, presidenti rus po kërkon të forcojë lidhjet me ata pak ala që i kanë mbetur, veçanërisht me udhëheqësin bielorus Aleksandr Lukashenko. Ata kanë në plan të unifikojnë vendet e tyre dhe presidenti Putin thotë se në fakt Perëndimi po ndihmon në arritjen e këtij qëllimi. Trysnia pa shembull politike dhe me sanksione e ushtruar nga ushtëquitur i Perëndim kolektiv, po në shtyn të përshpejtojnë procesin integrimit. Në një Evropë të ndarë, mundësia që Ukraina dhe Moldavia, dikur pjesë të bashkimit sovjetik, të bëhen pjesë e bashkimit evropian, është gjithashtu një çështje shqetësuese për Kremlinin. Por analistët thonë se NATO-ja është frika kryesore Moskës. Udhëheqja ruse është kryesisht e shqetësuar nga vendosja e infrastrukturës ushtarake armiqësore në territorin e këtyre vendeve. Por meqense Bashkimi Evropian nuk është një lojtar i fortë në fushën e sigurisë, afrimi i Ukrainës me BE-n duhet të përbëjë më pak shqetësim për Kremlinin se sa afrimi i Ukrainës me NATO-n. Në rrugët e Moskës, opinionet ndaj NATO-s janë shpesh negative. Ne nuk jemi agresiv, por ju mos u futni në territorin ton. Putini ka të drejtë kur thot, ne nuk ju prekim ju dhe ju mos prekni kufit tan, thot një banor i Moskës. Por ka edhe nga ata që pasi sigurohen se nuk i përkasim televizionit shtetëror rus, shprehen ndryshe. Nuk e konsideroj NATO-n armisore, as nuk e konsideroj se ka vënë shenjës të Rusin. Le të themi se është një klub interesash. Nuk shoh se përbën një kështim për Rusin. Ndërkohë që situata vazhdon të jetë rënd, shumë njërës në Rusi besojnë si një perde re e hekurt, po shtrihet në të gjithë Evropën, një luft e ftohtë e dytë.
ose ndoshta rikthimi luftës së ftohtë që nuk u zhduk kurrë. Në ndalim të shojmë të tjera zhvillime. Autoritetet turke po vazhdojnë hetimet pas ndalimit të një anije ruse, për cilën Kevi thot se transportonte dritë të vjedhur. Si shënjofton nga Stambolli, korrespondenti i zërit Amerikës Dorian Jones, kjo lëvizje vjen ndërsa Turqia vetë po përballet me akuza se ka sabotuar sanksionet ndërkombëtare ndaj Rusisë. Që të dielën, autoritetet turke kanë ndaluar një anije transporti me flamur rus, pasi Kevi tha se po transporton dritë të vjedhur. Ngarkesa e anijes po hetohet pranë portit turk Karasu në detin e zi pranë ngushticës së Bosforit të Stambollit, që shërben si pikë kalimi drejt tregjeve botërore. Analistët e shohin këtë mas ndalimi si një gjest të rëndësishëm për Ukrainën. Ukraina is still an independent state. Ukraina vazhdon të jetë një shtet i pavarur, në situatë lufte, por i pavarur. Kërkesa e tyre që Turqia t'i kontrolloj këto anije është e drejtë dhe Turqia veproi siç duhet. Ekzistojnë akuza dhe kërkesa që Turqia ta ndalë praktikën e vjedhjes së dritit, që siç thot qeveria ukrainase është e palishme, thot zoti Bakçi. Illegal as the Ukrainian government claims. Muajin e kaluar, ambasadori i Ukrainës në Turqi, Vasil Botnar, akuzoi kompaninë turke se po blejnë dritën e vjedhur Ukrainës. Një anije mallrash turke u nisi rishtazi nga një port në Ukrainë, të pushtuar nga forcat ruse, pas negociatave me Moskën. Nuk është e qartë nëse anija transportonte dritë. Megjithatë, media ndërkombëtare vazhdojnë të raportojnë se dritë nga pjesët e pushtuara të Ukrainës po importohet nga Turqia. Ankaraja i mohon me forcë këto akuza. Po i marrim seriozisht të gjitha pretendimet dhe po i hetojmë shumë seriozisht. Rezultatet ja bëjmë gjithë një të ditura palës ukrainase, tha zoti Çavuşoglu. Ukraina tarafına bildiriyoruz her seferinde. Ankaraja nuk i zbaton sanksionet perëndimore ndaj Rusisë. Në kuadrin e përpjekjeve për të tërhequr më shumë turistë rus, tek të cilët mbështetet Turqia, bankat turke ju bashkuan sistemit rus të pagesave MIR, që Moska po e përdor për të shmangur ndalimet ndaj kartave ndërkombëtare të kreditit. Lëvizjet e tilla i kanë shtuar shqetësimet për rolin e Turqisë në prishjen e sanksioneve financiare. Turqit mendojnë se nuk ju leverdis t'i bashkuan regjimit të sanksioneve. Kam dëgjuar madje nga zyrtarë të ndryshëm turq se e shohin këtë ndoshta edhe si mundësi për të krijuar të ardhurë, thot zoti Ash. Zëvendës sekretari amerikan i Thesarit, Wally Adeyemo, vizitoi në qershor Ankaran për të biseduar për zbatimin e sanksioneve ndaj Rusisë. Analistët paralajmërojnë se Turqia mund të bëhet subjekt i sanksioneve të mëtejshme nga Washingtoni. Por Ankaraja thot se zbatimi i sanksioneve do të rrezikonte përpjekjet e saj për të ndërmjetësuar mes Kievit dhe Moskës. Ka një lloj pranimi nga aleatët perëndimor se Turqia është e përfshirë në këtë manovrim dhe se nuk do të ndërpres marrëdhëniet me Rusinë, se do të duhet të manovrojë mes Rusisë dhe perëndimit. Dhe për shkak se Turqia është kaq e rëndësishme gjeopolitikisht në detin e zi me ngushticat e saj detare, ekziston një lloj tolerance, thot zonja Aydin Tazbas. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka thënë se do të mbajë bisedime me Ukrainën dhe se udhëheqësit rusë duhet ta lirojnë dritën e bllokuar Ukrainës, ndërkohë që çmimet e ushqimeve në tregun ndërkombëtar vazhdojnë të rriten. Viktimat e gjenocidit serb në Srebrenicë. Rezoluta dënon prirjet për ta mohuar atë si dhe masakra e krimet të tjera kundër njerëzimit në hapësirën e ish Jugoslavisë. Për më shumë ollësinë, tish një korrespondentin ton, Iliriana Gove. Me rezolutën e sotme në kuvend, Shqipëria thekson se mohimi gjenocidit të kryer ndaj popullatës bosnjake në Srebrenicë nga forcat serbe të Bosnjës për bashkëshkeljet e ligjit ndërkombëtar nxit pandeshkueshmërinë e krimeve të luftës, si dhe shkel dinjitetin e mbi 8000 civilëve që u masakruan në Srebrenicë, familjeve të tyre dhe të mbijetuarve, si dhe shkel dinjitetin ndaj 10000 shqiptarëve të vrarë gjatë pastrimit etnik në Kosovë dhe 20000 grave të dhunuara nga regjimi serb i Slobodan Miloševićit. Antari presidencës dhe kryesuesi radhës i presidencës së Bosnjë-Hercegovinës, Shefik Gjaferovic, ju drejtua kuvendit me një video mesaj ku theksoj se genocidin e Srebrenicë 27 vjetë më parë ishte krimi më i madh masiv në Evropë pas luftës dytë botërore. Tragedia Srebrenice postala e planetarni simbol stradanja i zločina u savremenom dobu.
Tragedia e Srebrenicës është bërë një simbol botëror i vuajtjes dhe i krimit në kohët moderne me miratimin e rezolutës për genocidin e Srebrenicës. Rivendosja e besimit në rajon është e mundur vetëm me respekt për të vërtetën dhe për viktimat, tha Zoli Xhaferovic. Përmes kësaj rezolute, Kuvendi i Shqipërisë i bëri thirrje UKB-s dhe organeve ndërkombëtare të drejtësisë për ndëshkimin e kriminalëve të luftës për genocidin dhe krime të tjera. Pashtu i bëri thirrje Bashkimit Evropian dhe NATO-s të përshpejtojnë zgjerimin për Ballkanin Perëndimor si garanci për sigurinë, paqen dhe demokracinë në këtë rajon. Shpreh dhimbjen e thellë për viktimat dhe traumat njerëzore të shkaktuara nga genocidin në Srebrenicë, si dhe mirëkuptimin e plotë dhe simpatinë sinqertë ndaj të lënduarve gjatë luftës përgjatshme në Bosnjë dhe Hercegovinë. Deputetët shqiptarë u shprehen përmes rezolutës se është i pamundur dhe i dënueshëm mohimi i genocidit në Srebrenicë dhe i masakrave dhe krimeve të tjera kundër njerëzimit të kryera në gjithë hapësirën e Jugosllavisë. Ti individ caktuar ka një përkushtim të paimagjinueshëm për të mohuar krimet. Kjo ngjan fatkeqësisht edhe me të shkuar në tonë të largët. Mohimi i krimeve të komunizmit është diçka që ka ndodhur në Shqipëri, ne duhet na bëjë që të mendojmë, të reflektojmë, që të mos gabojnë pikërisht përsëri me këtë rezolutë. Kuvendi i kërkoi qeverisë të forcojë bashkëpunimin dhe fshinjësinë e mirë në rajon bazuar tek respekti ndërsjellë, pajtimi, barazia dhe mirëkuptimi, si dhe të shpallë 11 korrikun si ditën e përkujtimit të gjenocidit të Srebrenicës. Viktimat meritojnë drejtësi. Besojmë që këto krime duhen dënuar sepse duke mos i dënuar rrezikojmë përsëritjen e tyre në të ardhmen. Por besojmë edhe që duhen dënuar sepse nëse nuk dënohen, rajoni ku ne bëjmë pjesë nuk do të njohë kurrë harmoni dhe bashkëpunim. Ndërsa ish kryetari i Partisë Demokratike të Opozitës dhe ish ministri i Punëve të Jashtme Lulzim Basha theksoi në fjalën e tij se pas respektimit të viktimave të genocidit serb në Srebrenicë, Kuvendi i Shqipërisë duhet të ndërmarrë edhe një rezolutë për genocidin serb në Kosovë. Një numrim mbrapsht ka nisur dhe mat kohën që do t'i duhet këtij kuvendi për të miratuar ilir në zemër dhe ndërgjegje rezolutën për genocidin serb në Kosovë. Seancën plenare ndoqën nga afërsi të ftuar përfaqësues diplomatik të Bosnjë-Hercegovinës, të cilëve deputetët e të dy palëve u shprehen drejt për drejt nga foltorja solidaritetin e tyre me familjarët e viktimave të genocidit, ashtu si edhe në rezolut ku vendi shprehu dhimbjen dhe mirëkuptimin për viktimat dhe traumat që shkaktoi genocidi gjatë luftës në Bosnjë-Hercegovinë. Për Zërin e Amerikës, Ilira Nagolli, Tiranë. Në Tiranë, mbështetësit e Partisë Demokratike në ndrejtimin e ish-kryeministrit Sali Berisha pritet të zhvillojnë në mbrëmje një tubim proteste kundër asaj që ata e quajnë keqeverisje të kryeministrit Edi Rama kundër korrupsionit, krizës ekonomike dhe rritjes së çmimeve. Forcat e rendit kanë marrë masa shtesë përpara kryeministrisë ku do të mbahet protesta. Opozita akuzon qeverinë socialiste, e cila gjendet në mandatin e tretë të saj, për abuzime të shumta me pushtetin, shpërdorime dhe shtrirje masive të korrupsionit. Janë njësër denoncimesh nga opozitarë në SPAK të dyshuara për korupcion me marrëveshje koncensionare të nënshkruara nga qeveria. Opozita shkon në këtë proteste për çfarë? Grupi i Rithemelimit me mbështetjet e ish-kryeministrit Berisha rimori kontrollin e Partisë Demokratike pas një vendimi gjykate të shkallës parë i cili është ankimuar në apel nga grupi tjetër i përfaqësuar nga Enkelejd Alibeaj. Përplasjet mes grupimeve në radhat e Partisë Demokratike nisën sapo ish-kryeministri Berisha dhe familja e tij u shpallën non grata nga sekretari i shtetit Antony Blinken për shkak të korrupsionit dhe cënimit të demokracisë. Ish-kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e përjashtoi zotin Berisha nga grupi parlamentar për këtë arsye, ndërsa ky i fundit nisi një lëvizje për të marrë Partinë Demokratike. Zoti Basha akuzoi ish-kryeministrin Berisha se po përdor partinë për mbrojtje të çështjeve personale. Përpjekjet për pajtim mes grupimeve kanë dështuar, ndërsa ende pritet vendimi i gjykatës së apelit mbi autoritetin përfaqësues të Partisë Demokratike. Në Kosovë, Ministria e Shëndetësisë miratoi sot dozën e katërt të vaksinës kundër COVID-19 për moshën mbi 60 vjeç. Vendimi pasoi rritjen e numrit të infektimeve javët e fundit, ku nga fundi muajit qershor dhe deri më sot janë 10 fishuar rastet e reja me COVID-19, e përrjedhoi është shtuar dhe numri pacientëve në spitale. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonard Sheu. Ministria e Shëndetësisë në Kosovë vendosi të enton të filloj me dhënjën e dozës e 4 të vaksinës kundër COVID-19. Zëdhën si kësaj ministrie Faik Hoti tha Zërit Amerikës se vaksinimi me këtë dozë pritet të fillojë nga dita e premte. Komiteti për imunizim kundër COVID-19 e ka pa të arsyeshme që të rekomandoj
përdorimin e dozës së katërt të vaksinës kundër COVID-19 te grup mosha mbi 60 vjeç me kushtin që të njëjtit së paku 4 muaj më parë ta kenë marrë dozën e tretë. Vendimi i ministrisë pasoi rritjen e numrit të personave të infektuar me COVID-19 javëve të fundit. Fundi muaj qëshor dhe fillimi muaj korek shënuan rritje të rasteve të reja me COVID-19 në krasim me muajt para prak. Si pas të dhënave të përpunuara nga Zëri Amerikës, nga data 20 qëshor deri më 7 korek 2022, janë shufishua rastet me COVID-19. Derisa me 20 qëshor ishin 110 raste aktive, më 7 korek numri rasteve të reja kanë bërritur në 1823 raste. Të ajnëtë në Kosovë shënuan 258 rastet të reja të infektimeve nga 810 testet të kryra. Shkalla e pozitivitetit në raport ndërmjet testimeve dhe raste pozitive në ditët e fundit sillet rreth 30%. Rastet e reja të regjistruar me COVID-19 ka shtuar edhe numrin e pacientëve të shtrirë nëpër spitalet e Kosovës. Aktualisht janë të shtrirë 25 qytetarë të infektuar, një rritje kjo krahasuar me datën 20 qershor, kur nuk ishte asnjë të shtrirë në spitale. Zoti Hoti thotë se ka qenë e pritshme rritja rasteve të reja për shkak se e njëjta po ndodh në Evropë dhe rajon. Ai thotë se vendosja masave kufizuese do të varen nga rrjedha e infektimeve. Në varësi të gjendjes epidemiologjike, në varësi të rritjes së rasteve edhe në vendet prej nga vinë mërgata jonë gjatë muajve të verës, ne do të propozojmë dhe do të marrim masat të tjera. Autoritetet shëndetësore po bëjnë thirrje për vaksinim me doza përforcuese në një kohë kur ky proces është ngadalësuar muajve të fundit për shkak të situatës së qetë me COVID-19. Deri më sot, 823.000 persona janë vaksinuar me dy doza të vaksinës, apo rreth 45% e popullsisë së përgjithshme, ndërsa 103.000 me dozën përforcuese, apo dozën e tretë të vaksinës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shevo, Prishtinë. Kryeministri Boris Johnson dhe sodorheqjen duke i dhënë fund një krize të pashembull politike që paralizoi qeverinë britanike. Fillimisht ai rezistoi thirrjeve për t'u larguar që u nxitën nga disa skandale të fundit, por pasi më shumë se 50 zyrtarë u larguan nga qeveria e tij, zoti Johnson u dorëzua duke dhënë dorëheqjen. Kryeministri britanik Boris Johnson njoftoi dorëheqjen e tij duke pranuar se vullneti i Partisë Konservatore është të ketë një udhëheqës të ri. Ai u tërhoq me njëherë nga posti udhëheqësit të Partisë Konservatore, por planifikon të qëndroj në rolin e kryeministrit derisa të zgjidhet pasuesi i tij. Zoti Johnson njoftoi se ka emruar një kabinet të ri pas një serie dorëheqësh. I know that there will be many people who are relieved. E di se shumë njerëz do të ndihen të shliruar dhe ndoshta shumë do të ndihen të zhgënjur. Dua ta dini sa i pikluar jam që të hesh dorë nga puna më e mirë në botë, por kështu erdhën gjërat, tha zoti Johnson në një konferencë shtypi. So I want to say to the millions of people. Dua të drejtohem miliona njerëzve që votuan për ne më 2019, shumë prej të cilëve votuan Partinë Konservatore për herë të parë. Faleminderit për mandatin e mrekullueshëm. Shumicën më të madhe konservatore nga vitin 1987, shtoi ai. Vendimi për dorëheqjen vjen pas skandaleve të fundit për shkelje etike të udhëheqjes së zotit Johnson dhe largimit të rreth 50 ligjvënësve të lartë nga ekzekutivi, duke ja pamundësuar atij qeverisjen e vendit. Ai u mundua të rezistoj thirrjeve për largimin e tij, duke thënë se kishte një mandat kolosal nga votuesit dhe se synonte të vazhdonte qeverisjen. Por ai u detyrua ta pranonte humbjen pasi dy antarë të tjerë të kabinetit të tij dhanë dorëheqje dhe një nga aleatët e tij më të afërt, shefi i thesarit Nadhim Sahawi, ja kërkoi publikisht dorëheqjen për të mirën e vendit. Arsyeja pse ditëve të fundit luftova kaq shumë për të vazhduar mandatin tim, nuk ishte thjesht sepse doja ta mbaja këtë post, por sepse ndjeva se ishte puna, detyra dhe detyrimi im të vazhdojmë të bëjmë atë që kemi premtuar më 2019, tha zoti Johnson. Zgjedhjet e brendshme për udhëheqësin e ri të Partisë Konservatore, i cili pritet të jetë edhe kryeministër i ri i vendit, ka të ngjarë të mbahen këtë verë. Kjo është një humbje poshtruese për zotin Johnson, i cili arriti ta largojë Britaninë nga Bashkimi Evropian dhe u vlerësua lart për një prej fushatave më të suksesshme të vaksinimit në botë në luftën kundër COVID-19. Por ai ishte në qendër të kritikave si një udhëheqës që shkelte rregullat për të arritur synimet e tij.
58-vjeçari Johnson arriti të shëndronte në pushtet për gati 3 vite, pavarësisht pretendimeve se ai ishte shumë i afërt me donatorët e partisë, se mbronte mbështetësit e partisë nga akuzat për korrupsion dhe se mashtroi parlamentin rreth shkeljeve të masave të izolimit gjatë pandemisë nga zyrtarë të lartë qeveritarë. Kryeministri, gruaja e tij Carrie Johnson dhe sekretari i thesarit Rishi Sunak ishin gjobitur nga policia për shkelje të kufizimeve të pandemisë gjatë viteve 2020-2021, në një periudhë kur ai vetë kishte vendosur futjen e vendit në izolim të plot. Zoti Johnson u përgjigj ndaj kritikave duke kërkuar nga partia dhe vendi që të përqendrohen tek ekonomia e rënduar. Sulmi rus kundër Ukrainës më 24 shkurt u dha politikanëve dhe shtypit britanik një çështje më urgjente për t'u përqendruar. Zoti Johnson u lavdërua për mbështetjen e tij ushtarake, financiare dhe morale për Ukrainën. Ai shkoi dy herë në Kiev për t'u takuar me presidentin Volodymyr Zelensky. Por humbja në zgjedhjet e posaçme të Partisë Konservatore dhe akuzat për sjellje të pahishme seksuale të një zyrtari të lartë të qeverisë së tij vulosën fatin e politikanit që njihet për aftësitë e tij për të mbijetuar nga skandalet. Zbulimi i fundit se zoti Johnson ishte në dijenitë e akuzave kundër një ligjvënësi konservator për sjellje të pahishme seksuale para se ta ngrinte në detyrë duke i dhënë një pozitë të lartë në qeveri ishte një skandal shumë i madh. Zoti Johnson u përpoq të shmangte kritikat me shpjegime që nuk përputheshin, gjë që ngriti shqetësime shtesë se kryeministri nuk ishte njeri i besueshëm. Kjo me sa duket ishte goditja përfundimtare në karrierën e një prej politikanëve më përsharës në historinë e Britanisë. Boris Johnson synonte që duke ecur në një linjë ekstreme të ndiqte heroin e tij Winston Churchill, që të udhishte Britaninë në kohë krize, por që në fund u rrëzua nga kriza që i shkaktoi vetë. Para detyrës së kryeministrit, zoti Johnson kishte mbajtur edhe poste tjera të rëndësishme, duke përfshirë atë të kryebashkiakut të Londrës dhe sekretarit të jashtëm të Mbretërisë së Bashkuar. Por kishte edhe periudha larg politikës për shkak të gafeve të veçshkaktuara. Për herë të parë ai u zgjod si ligjvënës në parlament më 2001. Për vite me radhë ai lëviste mes gazetarisë dhe politikës, duke u bërë një opinionist i njohur gazetash dhe i ftuar në emisione komike televizive. Ndonjëherë ai bënte komente fyese, duke i quajtur kanibal banorët e Papua Guinea së Re dhe duke i krahasuar gratë muslimane që mbulojnë fytyrën me shamim me kuti postare. Kritikët e tij thonë se ai duhet të largohet me njëherë dhe t'ia dorëzojë detyrën e kryeministrit, zëvendësit të tij Dominic Raab. I akuzuari për sulmin me armë zjarri në periferitë të Chicagos doli dje për herë të parë në gjykatë. Gjatë sulmit u vranë 7 persona, ndërsa 10 të tjerë u plagosën. Banorët vazhdojnë ndetjen të tronditur dhe në kërkim të ndryshimeve që do të shmangin përsëritjen e sulmeve të tilla në të ardhmen. Mëngjesi 4 korikut filloi ashtu siç ndodhi rëndom për Jill Doherty. Ai kishte shkuar për të parë paradën në Highland Park, një ngjarje e përvitshme ditës së pavarësisë së SBA-s, në cilin ajo ka marrë pjesë me familjen dhe miqt për vite të tëra. Papritur dëgjuam një zhurmë dhe menduam se ishte shumë herët për fishek zjarre, dhe më pas e kuptuam se dikush po gjuante me armë, thot zonja Doherty. Ajo dhe grupi i saj iken më vrap, duke lënë nga pas karriket dhe gjërat personale. Ne vrapuam pa ndërprerje, vazhdon më tej ajo. Një ditë pas sulmit me armë që mori 7 jetë dhe la 10 plagosur, zonja Doherty është kthyer për të mbledhur gjërat e saj, ndërsa disa pjesë të qendrës së qytetit ku ndodhi sulmi vazhdojnë të jenë të rrethuara. Ju nuk prisni që një gjë e tillë të ndodhë në vend lindje. Aty ku rritesh është vendi ku ndihesh më i sigurt, thot banori tjetër Jacob Carman. Ishte rastësi që 19 vjeçari nuk arriti të bashkohej me turmën në Highland Park këtë vit. Kisha harruar të vi azilin që të zgjohesha në kohë. Unë nuk kisha qenë këtu. Vendi ku ndodhi sulmi ishte pika e zakonshme për nga familja ime shikonte paradën, sqaron zoti Carman. Ai ka të vështirë të shpreh emocionet e tij pas kësaj tragjedie që ka ndryshuar përgjithmonë qytetin e tij të lindjes. Ajo që ai dëshiron më shumë nuk janë fjalët, por veprimet. Si mund ta ndryshojnë këtë njerëzit në pushtet?
Kjo është ajo që unë dua të di. Si mund të ndryshoj njerëzit këtë situatë që kjo të mos përsëritet më, pyet 19 vjeçari Jacob. Mesazhi i tij është i njëjtë me atë të shumë njerëzve në këtë periferi të pasur të Chicagos me rreth 30,000 banorë. Nën presidentja SBA-s Kamala Harris vizitoi banorët e pikëlluar, forcat e rendit dhe drejtuesit e qytetit. Kjo nuk duhet të kishte ndodhur kurrë. Ne flasim se është një gjë e pakuptim dhe vërtet ashtu është, tha nën presidentja e Shteteve të Bashkuara Kamala Harris. Lori Ann Post është profesoresh dhe eksperte për vrasjet në masë në shkollën e mjekësisë Feinberg në Universitetin Northwestern, ndërsa Kongresi së fundmi miratoi ligjin e ri për kontrollin e armëve pas sulmeve të fundit në Texas dhe New York. Zonja Post beson se megjithatë ligji i ri nuk është i mjaftueshëm. SBA kishte një ligj federal që ndalonte armët luftarake sulmuese që ishte në fuqi nga viti 1994 deri në vitin 2004. Dhe gjatë kësaj kohe sulmet e kësaj natyre ranë ndjeshëm. Po të kishte qenë në fuqi, do të kishim parandaluar ndoshta 30 sulme me armë zjarri, thot zonja Post. Highland Park ka kufizime të rrepta lokale për armët gjysmë automatike të përdorura në incidentin e 4 Korrikut, të cilat megjithatë nuk arritën të parandalojnë tragjedinë. Ne duhet të veprojmë në mënyrë të zgjuar si vend, se kush do të ketë qasje tek armët, në veçanti tek armët luftarake sulmuese, thot nën presidentja amerikane Harris. Nuk jam e sigurt se cila është mënyra e duhur për veprim, por jam optimiste se do ta gjejmë atë, thot zonja Doherty. Ndërsa i dyshuari për sulmin përballet me akuza për vrasje, zonja Doherty shpreson se tragjedia të nxjis ndryshime domethënëse në Amerikë. Little Big është një grup muzikor rus i cili në vitin 2020 do të përfaqësonte Rusinë në festivalin evropian të këngës Eurovision. Tashmë ky grup ka publikuar një këngë që dënon agresionin rus në Ukrainë. Zëri i Amerikës bisedoi me disa nga anëtarët e grupit, të cilët tashmë ndodhen në Los Angeles. Në fund të muajit qershor, grupi muzikor Little Big publikoi një këngë të re të titulluar Anulimi i Brezit, si një reagim kundër agresionit të Moskës në Ukrainë. Grupi muzikor tani është vendosur në Shtetet e Bashkuara, pasi u largua nga Rusia për në Los Angeles përpara se kënga të publikohej. Kjo është studioja jon. Në fillim e ngrita në garazh, i tregon zërit të Amerikës, Ilia, pjesëtari i grupit Little Big. 24-е число у нас началось с того, что 24 shkurt. Sonja po më shikonte në mënyrë të çuditshme dhe unë e pyeta, çfarë ndodhi? Dhe ajo më thot, lufta ka filluar, u habita, e pes me kë jemi në luft, dhe më tha me Ukrajina. Tregon më te i habitur Ilia. Së Ukrajini. Qivo? Shto? Ishte një nga ditët më të vështira. Ishte vërtet e frikshme dhe të mershme. Për para se të largoheshim nga Rusia, mblidheshim me grupin dhe diskutonim për atë që pëndothe, tregon Sonja, pjestare e grupit muzikor Little Big. Grupi muzikor u bë i famshëm në muajt përpara nisjes së Festivalit Evropian të Këngës gjatë vitit 2020. Kënga e tyre e titulluar Uno ishte në atë kohë një nga këngët pretendente për të fituar Eurovisionin, por konkursi u anulua për shkak të pandemisë së koronavirusit. Ilia i tregon zërit e Amerikës se e do Rusinë, por i konsideron veprimet e vendit të tij në Ukrainë një akt agresioni të papranueshëm. Nuk donim të heshtim. E konsiderova si një lloj krimi të brendshëm kundër idealeve të mia nëse nuk reagonim. Gjithmonë e kam menduar veten si një humanist. Gjithmonë kam menduar se jeta njerëzore është e shenjtë. Asnjë luftë nuk është e pranueshme, thot ai. Humanistëm. Gjyshja ime është nga Ukraina. Ajo është 100% ukrainase. Nuk më intereson pse Rusia vendosi të sulmoj, por ata nisën sulmin dhe tani njerëzit po vdesin. Я правда обожаю Россию. Но не Unë adhuroj Rusinë si një vend, por jo qeverinë. Unë dua njerëzit, miqtë dhe të afërmit e mi, qytetin dhe shkollën time, por jo shtetin, thot Ilia. Në maju shkollu. Si Ilia dhe Sonja thonë se ndjekin me vëmendje çdo ditë atë që po ndodh në Ukrainë. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.